Sot do rimarrim kontrollin e internetit. Restart modem dhe bum! Rikthehet darka e lojrave. Operacioni Grabita e internetit fillon tani. Ua, për restart. E bukur kjo agent. Ja, ka që thjeshtësisht. Të luajmë. Plan i mirë, po nuk ju eci sot. Të paktën do flim çik më shumë sonte. Pa merak, nesër do mendojmë një plan të ri. Lundro i sigurt me One Safe, shërbimin tonë më të ri me kontroll prindëror. Mbrojtje e plotë për familjen tënde, falas. Me të gjitha kombinimet Mix and Max. Aktivizo tani në çdo dyqan One. Përtej limiteve, me rrjetin që i ofron të gjitha në një për ty.